Florenc Leshnja është një prej korçarëve që ka arritur ëndrrën amerikane dhe tashmë është pronar I 18 restoranteve në Amerikë. Kur kemi ardhur në Amerikë në 13 qershor 1999 me lotarin amerikane, kemi marrë lek borxh. Fillimisht situata 3 muajt e parë ishte shumë e vështirë. Babai akoma nuk hapte valigjet pasi ishte gjithkohën I zhgënjur. Për gjyshërit e mi I kejon që si një vdekje e dytë. Kur erdhëm në Texas si kur mundal fryma, thot Florenci, fillimisht nuk gjenim dot punë. Borxhet, por edhe ideja që nuk kishim karta për të rikthyer na bëri të mendojmë të qëndrojmë atje. Fillimisht punën e parë e kam filluar në shpërndarjen e picave dhe në kuzhinë. Por këtë nivel ku jam tani nuk besoj se mund ta kisha arritur në vend tjetër, shton Florenc Leshnja, ai tregon se nisi ta urrente restorantin e parë pasi I dukej vetja si në burg duke qenë se nuk kishte mundësi për të bërë pushime. E shita restorantin pas 3 vitesh dhe erdha në Shqipëri për të ndenjur 3 muaj. U qetësova dhe mu largua stresi. Kur e ke restorantin tënd ke shumë probleme gjëra që nuk I ke kur punon për tjetrin. Pas 3 muajsh më mori një shok që të nisnim punë si ortak në një tjetër restoran. Fillimisht nuk doja por ortaku më bindi duke më thënë se duke qenë 2 veta restoranti nuk do të ngelej bosh kur njëri prej nesh të shkonte me pushime. Pas një viti e gjysmë hapëm dhe një restorant tjetër. Kështu nisi suksesi.